Qeveria Rama, e Paaf dëhre problemat e Shumta në aspektet e menaxhimit dëhre performancës. Qeveria Rama është ndër temat më të diskutuara dhe të kontestuara në skenën politike të Shqipërisë. Përveç angazhimit të madh të ministrave, zëvendës ministrave dhe deputetëve, kritikat ndaj kësaj qeverie për të paaftën dhe performancën e dobët kanë qenë të shumta. Ky artikull do të shqyrtoj se përse qeveria Rama është e paaft në çdo aspekt të menaxhimit dhe performancës. Shpërndarja e përgjegjësive dhe përfshirja e përshtatshme. Ndër karakteristikat kryesore të qeverisjes së Edi Ramës është sasia e lartë e ministrave, zëvendës ministrave dhe deputetëve, duke krijuar një strukturë të jetë të zgjeruar qeveritare. Kjo shpërndarje e përgjegjësive ka sjell mangësi në menaxhimin e kompetencave dhe në përshtatshmërinë e personelit për pozitat që mbajnë. Një përzgjedhje e kujdesshme dhe e bazuar në kompetencat reale do të mund të përmirësonte cilësinë e vendimmarrjes dhe performancën e qeverisjes. Performanca ekonomike dhe korrupsioni. Një nga sfidat kryesore që qeveria Rama ka përballuar është performanca ekonomike e dobët dhe shqetësimi për rritjen e nivelit të korrupsionit. Në vend që të ndërtojë një ekonomi të qëndrueshme dhe të përmirësojë infrastrukturën, qeveria ka shfaqur mangësi në menaxhimin e fondeve publike dhe ka shpërdoruar burimet në projekte të pandashkuara. Ky model i menaxhimit ka rritur mundësinë e korrupsionit dhe ka ndikuar në mungesën e transparencës dhe llogaridhënies. Arsimi dhe sistemi shëndetësor. Edhe pse ka pasur përpjekje për të përmirësuar arsimin dhe sistemin shëndetësor, sfidat në këto sektore vazhdojnë të jenë të dukshme. Mangësitë në infrastrukturë, mungesa e mjeteve dhe investimet e kufizuara kanë ndikuar në cilësinë e shërbimeve shëndetësore dhe arsimore. Kjo ka sjell ndikime negative në zhvillimin e aftësive të qytetarëve dhe në përmirësimin e mirëqenies së përgjithshme të popullsisë. Përfundim. Qeveria Rama është e përfshirë nga sfidat të shumta dhe probleme në fusha të ndryshme. Struktura e zgjeruar qeveritare dhe paaftësia e disa ministrave dhe zëvendës ministrave kanë ndikuar në menaxhimin e dobët të burimeve të vendit dhe performancën e ulët ekonomike. Problemet në arsim dhe shëndetësi kanë ndikuar në cilësinë e jetës së qytetarëve. Për të përmirësuar situatën, ka nevojë për një qeverisje të përgjegjshme, një përzgjedhje të qartë të personelit dhe një përqendrim të madh në përmirësimin e sektorëve kyç të vendit.